ditën e kam shkuar para 17 vitesh. Okay. Dhe e kam botuar më ndaj si dram 2010 bashkë me do drama tjerë. Po këtu në roman e kam përbënu pak, e kam shkurtu pak. Ashtu e përbën Lorita, e po të shkurtoja. Shkurtoja me. Se shumë tekst. Edhe është vendos atë, po në fillim kemi autorin që po shkruan një histori për pardonimi, mandej njohjen me një aktor, aktoria është angazhuar në një dramë që trajton temën e pardonimit, dhe mandej aktoria vetë del si ka qenë, dhe më thonë, si fryti pardonimit. Po, janë lirë krejtë kështu, s'pon të në bashkë rastësisht, po mendohen, po shpallë, fillimisht janë pardonimit, që qojnë ka një histori tjetë. Dhe roman e ka njës fikë zë nëllë me veprën, sepse në gjarit ashtu njësin, takohet aktorja me skenaristin, dhe thotë që vepra është shkruar, tash më e jetë është villojnë pjesën tjetër, dhe lindin dy gjarit e tjera. Unë i kushtoj shumë rëndësi elementit dramatik në romanin në gjitha veprët, edhe ritmit. Dhe më thonë, ritmi për mu është elementi maj rëndësishëm në një veprë. Kur lexoj një vepër të një autori tjetër, edhe e shoh që më merr gjumë atë. Ba, çka ka pa. Kushdo çopta. Në ritmin se ka më të mirë. Un kam heq kapituj prej këtij romani, se binte ritmi. Edhe heq pa problem ta zëm 20-30 faqe prej romanit. Më duken shumë të mira, bie ritmi e heq. Shumë e rëndësishme është që lexuesi mos më humb kohën me një libër që dalin shumë libra të ri. Veç në gjonë Shqipe sa libra, veç në Kosovë sa libra talën. Edhe dikush ka me gleat libra dhe ka me hupin një dit të ti, s'pakë, një dit nga jeta e ti. Duhet t'i ofrosh diçka me atë libra. Unë jam në hankë dheri sa t'marë për shtypjet e para, nëse e kam tërtullu lexuesin shumë. Edhe e shkruj me këtë hankë. Kur pasi muaj u këthyja në Prishtinë, mërzia i rritej, sa më shumë që afroj banesës, ishte si të kthehej në vendin e krimit, po ajo e kishte vrarë dashurinë, nuk mund të shihte kufomin e dashurisë në atë apartament. Ai e dinte se ajo më nuk do të apriste lakurish në paradhom, nuk do të apriste shtri në dhomën e gjumit, nuk do të apriste as duke lexuar, apo duke shikuar kartona në salon. Por e pa balkonin nga poshtë, u duke çuditshme që lulja, një muaj pa ujitur, jo vetëm që nuk ishte tharë, por edhe ishte ftilluar dhe rritu. Shtyllu derën, thiri liftin, pra i s'po vinte, kështu që unë nisë në këmë. Kur arriti në katin e tretë, ishte larë në djerë. Futi qelsin në bravën e derës, voj kafe dhe lyri. Kam filluar të çmend dhe mendoj, sa po ju bësë dhe gjoj zërat e personajëve të animuar. Eci nga dalë në koridorin e paradonës, do t'i kënë bërë magji se s'ka mundësi ndryshe. I duke si ku po e shifte Loritën shtrirë me barë për dusheme, duke të ndër këmbët, duke ngrën qipsa dhe duke shikuar s'ongë e popin. Nuk e dua, shiko, janë në njësa momente që me ndoj, janë shumë të gjalla, shumë reale. Kjo, këto vetëmi e ndijen... Unë thash që vepla e parë që më ka nëzitë me lezu letërsimit, s'me nga letërsimit, Robinson Crusoe. Atër e kemi vetë një në ishme. Edhe unë, përgjithësisht kam bërë një jetë kështu në vetëmume. Edhe ku jam mes njerëzve, shpesh jam i vetëmume. Kjo është edhe si një lojë, edhe si omash për gjithë një brejtë. Menoj se vetëm për vetëmime më flasë mirë. Për vetëmime. Jam mirë të iksaj. Edhe si omash, po edhe duket sigur ti tani jetë rishtuar edhe se unë me librin. Se është fundi libri. Pra simbolikisht unë e shikoj dhe trishtim dhe në përgjësi ka romane që fundet e librit nuk e të pse ka një lojë trishtimi në fundin e vetë dhe sidomos ato që janë bërë me shumë djenjë dhe nuk janë bërë dhe gjo unë tani janë shkrimtarë do ullën dhe do të regojnë një rëfim.